është mjaftueshëm e mirë për kërkesat e shqiptarëve dhe ka kundërshtuar. O, unë mendoj që veprim politik, cilin e ka bë, madje atëherë s'ka qenë parti politike, ka qenë lëvizje qytetare, kur e ka kundërshtuar pakun e atësorit, edhe mendoj që është kohë një veprim cilin e ka bë protesta civile, qytetare, edhe kur gjë s'ka pas antiligjore dhe madje vrasja e dy qytetarëve, aty ka qenë kundërligjore edhe për cilën andës askush s'ka marrë dëshkim. Tani, mas një situatë kur është vendosë paku atisarit, edhe ka fillu ndërtimi i Republikës Kosovës, unë nuk mendoj që ai ka qenë refuzus, se kjo refuzus i shtetit Kosovës për mduku të bukër e ranë. Nështë ideja e Zotit Kurti ka qenë i pak naqër në raport me disa vendime cilat janë marrë në Kosovë. Për shembull, ne e dim si bordet e Kosovës as që janë diskutuar, ndoshta ju si deputet në atë kohë i keni po për herë të parë kur janë shpallur në parlament. Tani ka pas të drejtë Zoti Kurti, ka pas të drejtë, unë mendoj se si qytetar ndoshta ka shumë më pas drejtë me kërkuni të drejtë pjesëmarrjes në vendosjen e simbolit. Gjithsesi, po nuk e shoh si refuzues të shtetit të Kosovës. Aspirata bashkimit kombëtar, shumë shqiptarë nështë cilët e kanë një karrierë të tillë, ose një fedim të politikës tillë, besoj se edhe ju dikur e këni pas, nuk e di më në takin edhe sot, se andër bashkimin kombëtar, kështu që nuk e shonë e ide për me gjyku për vërmëtarijin e tina, ose bindjet e tina në këto qeshtje. Ona tjetër që kisha dusht me po, sot opozita nështë ta kur flasëm për profilin politik ti, është e vërtet. Por sa do pozita, së mendoj që duhet me për me mujt me ataku qeverien edhe për me mujt për, me majt përgjeshme me omar me periudhat para 20 vitesh. Nuk mendoj që sot kjo nështë ta i nevojitet kursit politik, normalisht na së në diskutojmë pa bo asë një veprim e ndë qeveria se sot është gjellë, por gjithsesi edhe këto duhet të shojmë si zhvillime edhe si kërkesa politike. Ju e thatë vetë, për shembull, që në momentet kur është rrezikuar ose ka qenë në kundërshtim me kushtetutën, kemi pas vëmendari jo parlamentare në jetën parlamentare. Është sjellur gaz glaciac, edhe jo vetëm Zoti Kurti, por edhe ju keni qenë edhe Zoti Haradinaj, do më thotë tri subjekte politike të cilat keni qenë në koalicion. Kështu që nuk e shoh krejt vëmendarinë e tij kundër Republikës së Kosovës, normalisht që kërkesat cilat i ka bë edhe krejt veprimtarisë, po thotë se Dimaj, po i përmendi tre elementet.